shembe, tim halimi edhe pik, e kështu 8-0 nëse mbron Samir Ujkani, kështu me radhë, pra betimi Ujkani asisi nuk duhet. Këto e në disa prej komenteve. Tretë mo... bashki kisha shti, po thot një anja dhe. Visari me shokin në port. Mu nuk po më pëlqen kë linçimi që po i bëhet Samirit, me thonë drejten, edhe nuk është fajtori kryesor. Me thonë, te goli i pare ka bëhet të një dalje jo të sigurt, sa duhet të mbroj Visari ose betimi përgjigjen e këshumar si kur këtat kishin mbrojt në ndeshjen mitësore. Na nuk i kemi pa të mbrojt në ndeshjen mitësore me Lituanin. Ha. Aty është dasht këtat a marrin nga një pjesë edhe eventualisht selektorit përcaktohet në rast se në ndeshje me Spanjë, me Suedin, mund të merë ndonjë karton të kuq, edhe sot mund të merë ndonjë karton të kuq, sepse duhet intervenime, duhet angazhim në ndeshje, për cilin do të vendos selektori. Do me thonë, na, nuk i kemi po as Visarin, pa, as betimin duke mbrojt. Unë e jam për këtë ndeshje, si kanë rjedhë gjana, deri këto, do me thonë, nuk gudzon të eksperimentohet. Ma mirë, do me thonë, është të filloj me... Nuk ka rani për me bo diska ndryshe. Po, nuk është rani me bo eksperimente, sepse edhe po e fute Visarin, edhe po e fute betimin. Të dytë janë super portiera, e kanë karierën për para. Sot mund mu traumatizu, dikush atje. Do me thonë, është rrezik permanent, sepse për debutim, zakonisht, duhet me zgjidhë ndë një ndeshje që është ma e letë, pak të një letër. Mja kriju terenin. Po, e nëse për shembul, në këtë rast për shembul, duhet nëse e merë përgjithsin treneri portierave, sepse ai punan me ta, edhe ai deklaruat se cilit të mbron, kjo është tjetër qashti, sepse ai është profesionist. Po, e ka informatën e dorës pare. A, e ka informatën e dorës pare, Shesilun, do me thonë Spanja, cili për tjerë i konvenon, cili se a i punon me këta, do me thonë, eventualisht, sepse edhe Shalondi, nuk ma mërmenja se mirët vesh qashën për tjera, do me thonë, si trener, standard, normal, si na i shojmë cili për mbron mirë, cili kesh, po jo në holësi. Do me thonë, këto duhet ekspertit të vendosë, të vendosë se cili do të mbroj, mirë po, gjithmonë, unë nuk jëmë që debitohet asë për Visarin, asë për betimin në këto ndeshje. Në ndeshje arsakonisht... Se nështë adhe, Samiri mund të, kushtimisht, nëse mund të imi kështu, taloj vetën në raport me gjithë ato kritikë.